Dua të veçoj edhe një gjë shumë me rëndësi. Mua, unë jam entuziazmu jashtëzakonisht shumë, jam tejet i kënaqur edhe me një element. Me rinin tonë, qoftë në Kosovë, qoftë nga diaspora. Jam i entuziazmu edhe që shtojnë mu ka rrit ymri që kemi rini që ndonëse pak kemi pas dilema, dyshime se cili që çfarë rinie është tu ardhë, a do t'i dalin zot ndonjëherë këta Kosovës e tjera e tjera. Po me këtë aksion që kam po tek t'rit, edhe brenda, edhe nga diaspora, ma kanë rrit ymrin që populli jonë ka brom, ka të ri që kanë mi dalë zot vendit tonë, edhe kjo është shumë mirë, kjo më gëzon pa mos, tejet, tejet më ka gëzu edhe më ka emocionu edhe i falenderoj edhe i inkurajoj që ta mbajnë këtë patriotizëm, këtë atdhedashuri të rinë në propa Kosovës, ashtu si që kemi nejtë për breza me radhë. Hajde urime, na qoftë, Ferizaj, Paurushevac, ju përshëndes gjithë sot është 8 gusht pra 2026, vazhdojmë për çdo gjë do t'ju informoj. Hajde, hajde, ciao. Ferizaj, Paurushevac.